Do kalojmë te tema e dytë, e cila është një nën 34 vjeçare me 5 fëmijë, vendos për të përmirësuar pamjen e saj duke kryer një procedurë mjaft të rrezikshme, e cila është jo kirurgjikale, por e cila quhet liquid Brazilian, dhe humbi jetën për shkak të kësaj procedure. Atëherë, ajo që mua më shqetëson dhe më lind pyetja për ta bërë, për të përmbushur standardeve të bukurisë që kjo shoqëri po vendos, deri ku janë limitet? Liquid çfarë? Është një gjë që vendoset tek vitet, si nuk e di, thunë kërkova një lloj ndërhyrje. Nuk e di. Sakrificat për të qenë e bukur. A ja vlen që ta paguash këtë çmim? Tani sakrificat për të qenë e bukur. Ose teme gjërash që më gjinte nga ato, nga vajzat, po ke dhe shumë të tjera që janë shumë të lumtura me këtë fryrjen e viteve që e bëjnë kështu, ëh. Nuk mund të kemi ajë mend të rrezikosh jetën, kjo shumica më ka gjithë. Po, po të paqë, nëse do ta bësh si procedurë, bëje me mjek të sigurt, me procedurat të sigurta. Po patjetër, se kjo është një procedurë që është e pa informuar që rrezikon jetën realisht. Është e pa informuar, ndoshta ka qenë më e lira, i ka rënë lapsit, ka thënë unë do rrisa 4 kalamaj. Maja po të bëjmë pjeshk për vete, hajtë të pojmë të një risk, në shpër në lojnë dërbjurje. Pa tjetër që ka një risk. Unë mund të them një eksperiencë personale, mora vetë që do vinte një nga mjekët më të mirë që bën BBL, dhe ka emrin ajo gjëja? Po, BBL. Që rimodelon gjithë trupin. Edhe më thanë, jo pse se bën, se me të drejtën unë kam një pikë shumë të fort më tundet krau këto. Dhe thash pse se bëj une, pse mos ta bëj, po pra sa kushton kjo të marrë dhjami nga këtu ta fus këtu, se gjithmonë dalë si gjysë, në profil mos dalë që s'kam vite. Më ka të këlloj stresi. Dhe u zgjova një ditë në mëngjes dhe thash prit pak. Për punën që bëj, unë thash, po unë jam shumë e bukur për atë që bëj. Thash me vete, po i thira truri të kohë, dhe thash, unë se jam modele, o vlanë, do po ja kursej vete, thash këtë dalmen me roba banjo dhe, zakonisht, kur dalmen me roba banjo, ngre dorën lartë. Sepse do të stilet vetë. Po bën shumë mirë qeto vetë, po mos harroj që kemi edhe një shoqëri që ka shumë presion kundrejt kësaj. Në këtë mosh që jam, edhe un pa dashje e gjeta veten duke e menduar. Të gjithë e menduar në një moment. Vajzat më të vogla, më të reja që është rrit ky standard i bukurisë, beli, vice, gjoksi, e gjitha këto. Mund të them diçka faktikisht sepse duhet të zhvillojmë çike. Mendoj që ka shumë presion në. Duhet të zhvillojmë edhe sensin kritik për disa gjëra. Një femër që është e pjekur 30-at për shembull, punon në televizion edhe po bën një ndërhyrje që është për mirëmbajtje, vitamina. Nuk është e njëjta gjë si një gocë 18 vjeçë, 19 vjeçë që është në shkollë dhe shpërfytyrohet komplet. Këtë ndryshim duhet ta bëjmë, është shumë e rëndësishme sepse e shoh dhe në rrjetet sociale që flitet për femrat të showbizit, ato janë të rritura tek 30-at, 40-at, 50-at, kanë bërë dy vitamina dhe sot jemi në 2024-ën, ka ishin në mënyra natyrale. Jo, ajo punon në media. Ajo tashmë është super normale, kanë super mendje. Mbajtje me ndërhyrje. Hyrja është ta më shëndon shumë të goca dhe kam kaluar të 45-at, si që di gjithë Shqipëria, dhe sinqerisht më vjen mirë që po shëndon shumë i qikë më në fund, dhe më thëmë, po bërë, po të është. Po bërë i qikë njësë, dhe më thëmë, njësë, o zotin hatë. Po po shëndon, bërë, apo ti, se ty të kemi moderatorën tonë, tëftuar sot. Ke bërë një ndërhyrje në një gjë në kështu ndërhyrje kirurgjikale? Jo, nuk kam asnjë lloj ndërhyrje kirurgjikale. Dy operacione kam bërë në jetën time. Lindjen e arborit dhe njëherë kam hequr apandesitin. Kaq operacione kam bërë, pastaj gjërat të tjera për mirëmbajtje, patjetër që po. Po është ajo që po diskutoj edhe këtu që po ka ndryshim me mirëmbajtjen, ndryshim një ndërhyrje kirurgjikale me mirëmbajtjen. Jo se un jam kundër ndërhyrjeve kirurgjikale, absolutisht fare, për sa kohë dikush do që ta kryej një ndërhyrje të tillë që të ndihet më mirë, patjetër le ta bëj. Lexojmë vetëm shoqyr që janë, madje kanë mësuar ti bëjnë edhe shumë bukur të gjitha gjërat. Ty lexojmë vetëm që je bërë opera. Domethënë tani ti them gjëra. Edhe shumë, edhe në fakt un kam shiko, fakti që unë nuk kam bërë operacione plastike nuk do të thotë që jam shumë e lumtur me veten, prandaj nuk i bëj këto. Më shumë është për faktin që kam frikë t'i bëj. Se kam frikë të shoh rezultatin në fund, dhe pos më pëlqeu rezultati dhe të dua të kthehem aty ku isha, nuk them dot. Pastaj një ndërhyrje që ke bërë dhe ke kthyer pas te këto gjërat e vogla. Ndërhyrje kirurgjikale, që e ke frikë po do doje ta bëje. Ta them këtu? Si duash. Po kam shumë gjëron, çik tun çik atje do thoja gjithandej, po nëse do mendoja ndonjëherë të bëja ndonjë ndërhyrje do ishte gjoksi për shembull. Sa do i bësh gjoksit mi gocë? Do doja ta zvogloja. Ah, okay. E kam shumë do doja. Po.
Madje herë pas here kam menduar dhe seriozisht ta bëj ndryrje, s'm pëlqejnë shumë gocat që janë kështu me gjoks të vogël, fine, elegante. Që veshin ato fustane, gjithmonë i kemi zili, që veshin fustane të hapura deri këtu dhe duke vulgare. Jo, unë nuk e vesh dot një fustane. Gjithmonë do atë që skemi. Kjo është pak pas mbrojtje, gjithmonë kam patur shumë frikë të bëj një ndryrje të tillë, se mendoja edhe pasojat, mendoja pastaj pritse gjoksi është edhe një pjesë e trupit që është shumë delikate. Megjithatë shumë gra të tjera edhe kanë patur probleme, unë të shkoj të ngacmoj kota aty ku s'duhet. Të them një gjë që e kam provuar vetë. Un kam shumë kolege mikesha, një njeri që zakonisht nuk i afrohen, domethënë teatri është tjetër gjë, nuk i afrohen kirurgjisë apo gjelpërave apo botoksit. Një njeri edhe i pa bukur, sepse i shëmtuar është fjalë e madhe, dhe kur ka ato disharmonitë fizike apo në fytyrë, nëse është i bukur në shpirt, nëse është i bukur në vibe, në energji, e ka yllë në banë, rezulton shumë i bukur, domethënë rezulton vërtet një njeri i bukur. Sado i bukur të jetë përse jashtëmi, nëse është i pa bukur brenda, diçka do t'i mungojë atij njeriu. Kështu që çdo femër, mendoj unë, po edhe çdo burr, çdo njeri, çdo femër sidomos, është e bukur ashtu siç është. Nuk po themi që po mirë, bashkë që është një mënyrë të tonë, më vjen shumë keq, po më duket shumë, po në fakt si një formë mushëllëse për ato që janë të bukur, ti thua që është një gjë gjëra, të themi që unë jam bukur kështu siç jam dhe s'do bëj asnjë rregullim ka. Nuk thash këtë, nuk thash këtë, nuk them që mirëmbajtja nuk është ajo që na gëzon, ajo që me mirë ndaj që nuk e bëj. Ju po flisni për botoks, hialuronik, për këto gjëra. Po, pra po flisim sepse aty e kapëm bisedën. Bora tha, un kam bër, mirëmbahem, por nuk kam bër kirurgjin. Domethënë nuk e kam shkuar kirurgjis. Ama bora mendon, unë mendoj që kam çbër, i kam provuar të gjitha, po un mund të provoj çado lloj filleri tjetër mundshme, për sa kohë më jep sigurinë që këto gjëra të hiqen. Po të dua un hiqen. Bora harxhon shumë në lidhje me këto procedurë. Edhe një gjë e bukur tjetër, unë në periudha që kam qenë realisht e bër e dukshme, njerëzit thonin sa bukur, kur u çbëra, më thonin kjo është e gjitha e bërë. Ke harxhuar shumë për këto procedura, edhe mirëmbajtja kushton edhe të gjitha këto gjërat. Sa harxhon ti për kujdesin? Shikoj, mirëmbajtja ime nuk janë filler atë, jo, patjetër, po vetë trajtimet, lazerat, gjërat, vitaminat kanë kosto. Janë të kushtueshme, disa po, disa të tjera janë edhe shumë gjëra elementare. Për shembull, më përpara unë blija një tufë me kremra që nuk i përdorja, harxhoja shumë para se blija shumë, ndërkohë që sot e di që blej 3-4 gjëra që më duhen gjithmonë, edhe ato janë gjithmonë. Më shumë kur të them kështu, sesa kur blen pa fund.